Mirë se erdhë, zoti Vasili. Mirë se u gje. Përse jeni kundër ndryshimeve kushtetuese që në fund të fundit konsiston në hapjen e listave të hapura të kandidatëve? S'pari pse duhet jemi pro. Kjo është një pyetje që duhet bërë publikut, po dhe ju gjithëve, sepse ju jeni pjesë të këtij publiku. Dakor, ti rikthemi dhe asaj, por me qëse ju kundërshtoni. Jo, për ta bërë një çik më interaktive. Sigurisht. Çështet s'pari nuk e keni shumë qartë që nuk kemi të bëjmë me hapje listash. Këtë e kupton edhe shqiptari më i fundit. Sepse edhe ai propozim gjysmak, i njëanshëm, e sidoj që është, nuk hap listat, lë po të njëjtën situatë aktuale, pasi 30% e listës, me një fjalë fillestare, pra fillimi i listës, është ashtu siç është përcaktuar, pra ata që kanë mbi 90% mundësinë të fitojnë sërish sipas një liste të mbyllur. Pra listat ose hapen, ose nuk hapen. Populli ka një shprehje, thotë, zgjidhje gjysma gjel, për ta bërë në zhargon për ta thjeshtuar, është qartë që ky është një truk, që s'ka lidhje fare me këtë çështje, se ju e kuptoni që nuk bëhet fjalë për hapje listash, është thjesht dhe vetëm për të eliminuar koalicionet parazgjedhore, të cilat janë në kushtetut, janë në kodin zgjedhor e tjerë. Së treti, dakor, se do të kalojë te koalicioni. Së treti, reforma zgjedhore, pra fjala reformë zgjedhore, gjithë objektivet që kishte reforma zgjedhore, janë përmbyllur në datën 5 qershor. Pasi për ta ditur gjithë shqiptarët, të tëra atributet që parlamenti i kishte dhënë për bërjen e reformës, jo të kodit, jo thjesht kushtetutës, po gjithçka që kishte të bënte me reformën, e ku në themel të saj ishin rekomandimet e OSBE-dit, të gjitha këto atribute i kaluan Këshillit Politik. Të tëra. Dhe çdo dokument që Këshilli Politik do të prodhonte, do të miratojë pa ndryshime në sallën e parlamentit. Pyetja që bëjnë qytetarët, po pse pa ndryshime? Pasi të gjithë përfaqësuesit politik që duhet ishin në Këshillin Politik. Dhe dokumenti 5 qershorit ka firmën e Oert Byllykbashit, Petrit Vasilit, Damian Gjiknurit dhe të Rudina Ajdarit. Dhe bashkë me të përfundonte dhe reforma zgjedhore. Sipas përcaktimeve të 5 qershorit dhe të 14 janarit, se 5 qershorit u ndërtua në 14 janarit, ku patëm përsëri dakordsi politike gjithë palëve. Dhe në këtë mes, për të i dhënë një dimension sigurie politike, pra për të evituar lojrat, ju e dini që ky u mbështet, u asistua nga ndërkombëtarët, nga Ambasada e Shtetit Bashkuar të Amerikës, Bashkimi Evropian e tjera. Ju sot, me që kemi një moment fatlum së bashku, merrni dhe një përgjigje të asaj pyetjes shpesh që kemi bërë të gjithë, dhe ju dhe të tjerë në opinion, për krenarinë e fyer tonën, që meqense negociatat e gjëra do kryen në një ambasadë tuaj apo jo. Po pse ndodhi kjo? Jo, pse ndodhi kjo? Dhe pse dokumenti jo rastësisht është nënshkruar në anglisht? Dokumenti bazë të 4 firmat e hedhur në anglisht. Ju e keni faksimilet e këtij dokumenti. Arsyeja është shumë e thjeshtë. E dinim që Edi Rama e tjerë nuk qëndrojnë në marrëveshje dhe pranuam garanci të tilla të forta ndërkombëtare, pra ata në vetë parë, edhe dokumentet u draftuan pikërisht në ambasadën amerikane, në mënyrë që të themi po, u zgjidh, nuk ishte reforma që donim ne. Nuk ishin gjitha ndryshimet që donim ne, si opozit. Po s'kishte asnjë rëndësi më. Krijonte minimumet normale për të bërë. Dhe çdo element jashtë saj është thjesht dhe vetëm për të manipuluar zgjedhjet e ardhshme. Ju e kuptoni, me këto ndryshime, me këto vonesa, pengesa, minohet kualiteti i zgjedhjeve të ardhshme, sepse to mbajnë pezull mos ngritjen e KQZ-s, mos bërjen e sistemit biometrik, pra komprometojnë në themelin e zgjedhjeve. Meqense përmendet edhe pak ndërkombëtarët, ka patur një reagim nga ana e ambasadorit Soreka një ditë më parë. Si e keni lexuar atë? Ndonse deri tani mungon reagimi nga ana e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, të cilat e kanë bekuar që do dy marrëveshjen e 5 qershorit, por le të presim nëse do të ketë në vijim. Unë e vlerësoj atë koherencën e zotit Soreka, nuk po them se këtu besoj se ka asgjë të jashtëzakonshme, zoti Soreka ka qenë një aktor aktiv, bile shumë aktiv në formulimin e marrëveshjes 5 qershorit. Personalisht ka qenë një pjesëtar i palëvizur në 10 orë negociatash të zhvilluar në tjera. Më e rëndësishme se çdo gjë tjetër për mua është deklarata që vjen nga Bundestagu gjerman. Ju e dini që Gjermania udhëheq Europën sot. Apo jo, ka presidencën e Bashkimit Evropian. Dhe deklaratat që vijnë nga ai që mbulon, njeriu më i rëndësishëm në Bundestagu gjerman, që mbulon Europën, nga Johan Vadefuli, janë kaq të qarta eksplicite. Pra do të thotë, këto ndryshime, këto mashtrime kushtetuese, janë ndryshime kushtetuese.
të Edi Ramës vendosin Shqipërinë kundër Europës. Edhe mendimi i zotit Soreka që përfaqëson Bashkimin Evropian duke sikur ai kërkon thjesht të votohet marrëveshja e 5 qershorit. Po si, jo thjesht, marrëveshja e 5 qershorit është produkti politiko-juridik që u prodhua. Jo thjesht, po votohet ajo. Kjo kërkon, ndërsa për sa i përket ndryshimeve kushtetuese janë pjesë e rekomandimeve të OSBE-ODIHR, pra ti përmbahet marrëveshjes. Nuk kanë qenë asnjëherë. Pse shprehet kështu zoti Soreka, për ta ditur shqiptarët, sepse kur u ndërtua puna për reformë zgjedhore, jo thjesht në Këshillin Politik, po që në 2017 kur ne ishim në parlament, u ndërtua mbi këtë bazë. Do të përmbushim sa të jetë mundur në mënyrë më të plotë në rekomandimet e OSBE-ODIHR-it, që kishin të bënin në themelin e tyre administrimin zgjedhor, pra fjalë si administrohet vota, që nga mënyra si votojmë, si ndërtojnë komisionet, pra që kemi një votim të pastër apo një votim që bëhet pjesë ndërhyrje të administratës, parave të pista, kriminalizimit, sepse ne na u trodit themeli i zgjedhjeve, ato dosjet e famshme vitet 4-8-9 do të thoshin që nuk bëj fjalë më për shprodhoj, bëj fjalë për një votë kriminalizuar. Thënë gjithë kjo, gjitha prerogativat, kërkesat, objektivat u përmbushën me marrëveshjen e 5 qershorit. Dhe në shumë drejtë Soreka, po vetëm Soreka, se besoj që zoti Vateful për duke përfaqësuar Bundestagun dhe një herëzi Gjermaninë që u theq Europën sot, është një qëndrim shumë akoma me një spesori më të lartë. Por zoti Soreka duke qenë pjesëtar pozitiv dhe konstruktiv në këtë marrëveshje, në mënyrë të veçantë së bashku me zonjën Juri Kim, e cila ka qenë besoj një nga promotorët më të fortë e më të rëndësishme, ka qenë të qartë të kthjellë. Çfarë thotë Europa? Europa thotë, këto veprimet e Edi Ramës izolojnë Shqipërinë. Këto veprimet e Edi Ramës e bllokojnë raportin me Europën. Këto veprimet e Edi Ramës komprometojnë të tërë situatën tonë politike brenda në vend, po dhe raportin ndërkombëtar dhe në raport me zhvillimet shumë të rënda që Shqipëria ka, siç është nuk po flas krimin, korrupsionin e tjera, por dhe post pandemin, post tërmetet, ku ne gjitha këto raporte janë lidhur me Europën, ju dini shumë mirë që një konferencë donatorë që Edi Rama e proklamoi shumë u zhvillua në Europë. Nuk u zhvillua as në Azerbajxhan, as në Afganistan, as gjikundi. Pra do të thotë një shkatërrim i raporteve me Europën dhe rikthim të ai izolim për cilën, unë kam thënë, nuk lodhem duke thënë, shqiptarët kanë marrë një vendim në vitet 90, pasi vitet 90, ju masi keni qenë shumë e reja, masi s'kishit lindur fare, por të gjithë ata që mira shqiptarë që kanë dalë, kanë pasur vetëm një objektiv, të fitojnë lirinë. Nuk e dinin as si do ishte pluralizmi, nuk e dinin qartësisht çfarë do të ishte pluralizmi, problemet e tij njëra tjetër, ama një gjë kishin të ndahem nga izolimi dhe nga liria. Të Evropa mos jetë një kufi i mbyllur për ne, po të jetë një hapësirë komunikimi, bashkëpunimi dhe realizimi. Kthehemi edhe një herë ndryshimeve kushtetuese, ju thoni që është synimi i Edi Ramës nëpërmjet tyre është heqja e koalicioneve. Por një ditë më parë zoti Rama thotë që nuk është ky qëllimi, por është krijimi një kuadri ku koalicione do të funksionojnë si në çdo vend të Europës dhe jo si rapi pas dushkut. Përse është kaq problem për ju jeni gazetarë që ndiqni median një lloj si unë, bile ndiqni më shumë ju se keni profesion. Një nga promotorët ky Murrizi, në një studio tjetër, në Report TV, po në qartë që nuk ka qenë kërkesa jonë, heqja e koalicionit, ishte kërkesë e bërë nga Partia Socialiste. Kaq. Tu problemi vdes. Pra gjithë pretendimi, një minut, gjithë pretendimi i Edi Ramës, kjo është aty se s'kam qa bëj, se shë palet 3, duhet i knaqim dhe ata, etjera, ju e dini këtë prallë, do nësa atje është një majorancë, nuk ka 2 majorancë, faktin e pohojnë aktorët vetë. Që më mbetet më të komentoj? Po që më mbetet? Atëre kemi një problem të madh, që për balë shqiptarve, ka një kryeministër që gënjen pa fund, po bën mashtrime të rënda, se mashtrime kushtetutën në Shqirën, pasi ju ne s'duhet të harrojmë kurrë, le të mbetet rekorde e këtij bashkëbisedimi që bëjmë së bashku, Shqipëria ka konsoliduar traditën e ndryshimeve kushtetuese me referendum. Majtas dhe djathas, Shqipëria ka qenë bashkuar, me majta dhe djatha politike në Shqipëri, ka qenë bashkuar me idenë që t'i drejtojnë popullit. Sali Berisha dikur në vitin 94 ju drejtua popullit për të miratuar kushtetutën, s'ka asnjë rëndësi miratimi apo jo, pra përdori atë mekanizëm kushtetues. Partia Socialiste që ishte në majorancë për të miratuar kushtetutën, sigurisht arriti me referendum vitin 98. Pra, vendime të tilla nuk janë vendime të një natë vere, me maska në gojë, online, mblidhen 15 vetë dhe ndryshojnë kushtetutën. Pse bëhet kjo gjë? Që asnjë majorancë që do të qoftë, majoranca e nesërme, le të ketë 94-96 votat, mos guxoj kurrë të prej kushtetutën. Pse? Kushtetuta dhe kodi zgjedhor, pra mënyra si votojmë, dhe drejtat tona kushtetuese, prandaj bëhen në mënyrë konsensuale këtu në gjithë botën dhe Shqipëria kështu i ka bërë, sepse janë të drejtat ku ne jemi gjithë barabartë. Nëse një majorancë e caktuar vjen
vë një ligj për taksat siç e mendon ajo, vë një reformë të caktuar administrative siç e mendon ajo, punë të saj, janë atributet e veta. Dy dokumente themelore. Mënyra si votojmë, që është drejta ime e barabartë, pavarësisht kë voton ti, kë votoj unë. Dhe drejtat kushtetuese prandaj janë konsensuale dhe prandaj drejtojnë popullit. Dakord. Bile për kuriozitet. Marrin të mëqen atë çfarë ka thënë zoti. Pandemi, edhe Rusia putiniane për të paktën formalisht ju drejtuar referendumin. Donse në kohë Covidi, ju drejtuar referendumin. Po, ne mbas Rusisë jemi vetëm një vend që në kohë pandemie ka ndërmarrë ndryshime kushtetuese. Kjo është e drejtë. Megjithatë, marrin të mirë qenë atë se çfarë ka thënë zoti Murrizi, nuk e kërkuam ne. E ka propozuar kryeministri Edi Rama, e konkretizoi. Gjithsesi, pse është problem për ju heqja e koalicioneve? Nuk do ishte më mirë që të testojeni të vetëm ju si Lëvizje Socialiste për integrim, keni frikë se të garoni të papërfshirë në një koalicion para zgjedhor? Ky term është shumë interesant si term provokativ gazetaresk, po mua më thënë vetë... Është një pyetje thjesht që mua më lind, përse të mos garoni të vetëm. Pyetja juaj, më ndjeni, nuk jam ofensivë, nuk më thotë gjë për një arsye shumë thjeshtë, është një pyetje që duhet u shkoj të tjerëve, që nuk kanë konkuruar. Lëvizja Socialiste për Integrim ka histori. Me që ma bëre një pyetje... ma bëre pyetje drejt për drejt, po do të kthej përgjigje drejt për drejt. Në vitin 2005, si ka konkuruar partia Lëvizja Socialiste për Integrim? E vetme. Në vitin 2009, si ka konkuruar Lëvizja Socialiste për Integrim? E vetme. Të testojni sërish, të provoni forca sërish. Zonë që më lutem, se nga njerë ju gazetarët harroni faktet historike dhe bëni sikur historia ka filluar sot. Pra, 2005... Nuk thash për herë të parë. Ju lutem, 2005, 2009, sërish e vetme. Kemi konkuruar në vitin 2013 koalicionin Partinë Socialiste. 2017 sërish e vetme. Pra, pyetja, a keni problemi ju të konkuronit vetëm si lësi, vetëm për lësi nuk qëndron. Në 4 zgjedhje politike, 3 herë kemi konkuruar vetëm dhe vetëm një herë në koalicion. Por, çështja është e parimi. Si ka mundësi që një kryeministër imponoka rregullat e lojës? Po pse duhet të imponojë rregullat e lojës? Ky kryeministër është bërë kryeministër, këtë pyetje duhet unë prisja nga juve, është bërë si një produkt i një konkurrimi me koalicion. Pra erdhi dhe ju dini shumë që në vitin 2013 Edi Rama dhe Partia Socialiste nuk morën shumicën dhe të gjithë thonë, bile ndonjëherë në kuadrin akuzave politike, kur për shkak të zullumeve të Edi Ramës, na thotë që ju e prut Edi Ramën pushtet. Është e vërteta këto? Pra të gjitha këto të vërteta janë kaq konsoliduar se s'ka. Dhe kemi konkuruar dhe kështu. Cila është strategjia? Çdo parti është sovrane. Pra kur Edi Ramës i duhej shin koalicionet, i voliste nga ana politike e bëri dhe u bë kryeministër, e rri atje, në momentin që kjo ato matematikat e tilla nuk i duan, mendojnë që nuk i duan më. Lere, a ishtë një Walking Dead, me që jemi në Euronews, do një i vdekur që ecën. Por, duhet të them, në këtë pikpame, çdo të thotë kjo? Po, një parti që konë që s'ka as interes të garoj në koalicion, është edhe të saj, është e garantuar në kushtetut. Po, zgjodhi të bashkëpunoj. Në rrasë e jemi afërsi objektiva, është afërti programit, pse mos i bashkojmë fuqit? Po, ç'është kjo? Përpara nuk duhet të konkurrojmë vetëm. Mbrapa, ta bëjmë koalicionin. Po, mos ta bëjmë as mbrapa, të rrim pa qeverisje. Jo koalicionin. Koalicioni për para zgjedhjeve është herezi, është mëkat, është gjyna, është krim, ama zgjedhjeve është mirë. Mos është ky i dyti, mos është llogari, mos është hesap. Ky i pari është logjik që ngjisë të dytin. Pra, na ngjisim programet, kemi afërsi, marrim objektiva, shkojmë bashkë dhe fitojmë. Humbëm. Pra, mund mos kemi asnjë gjë të përbashkët ne dy. Po ama hesapin e bashkon, hesapi është legjitim, kurse principi që nga faj. E qanë. Ndërkajt, çfarë do të bëni? Dhe gati 13 ditë nga seanca e 30 korrikut? Po, çfarë do ndodhi në 30 korrik? Do hidhet në votim. Po, pse çfarë do ndodhi në 30 korrik? 30 korrik do mendoni do votohet kushtetuta? Apo jo? Po mi do kemi zgjedhje. Dakord. Ja të shpjegoj. Cilat janë çfarë mund të bëni? Nuk e di, do loboni me ndërkombëtarët, reagimin nga Shtetet Bashkuara të Amerikës? Nuk kemi çfarë lobojmë ndërkombëtarët. Dhe më shifliku, ndërkombëtarët nuk kanë çfarë bëjnë. Janë shprehur, e ka thënë qartë, dhe 5 qershori, pra kodi i ri zgjedhor i Republikës së Shqipërisë, i ndryshuar me gjithë ndryshimet e veta, është ngjisur në një selin ndërkombëtare. Pra, nuk kemi çfarë bëjmë ndërkombëtarët. Në shtëpinë e tyre kemi qenë. Kemi pranuar në mbështetjen e ndihmën e tyre dhe njëkohësisht autoritetin e tyre për të vënë në vend rregullat barabarta. Se çfarë thot kodi? Kodi nuk e privilegja kërkujt. Pra, momentin që Edi Rama për shkak kodit vendoset në kushte barazie, në këtë moment thot do ta prish marrëveshjen. Çfarë do bëjmë kushtetutën? Do shkoj të bëj kod tjetër. Se ju duhet dini gjithë, çdo ndryshim kushtetute kërkon ndryshim kodi.
Atëherë më thoni mua, jo, se ju keni tjetër interes gazetaresk, po kameramanët tuaj kanë më të pakët. Si duhet ky kodi? Gjysma është konsensual dhe gjysma është jo konsensual? Keni parë një historinë 30 vjeçare të Shqipërisë pluraliste që të ndodhi kjo punë? Kur? Fatos Nano ishte në pushtet në vitin 2002 dhe ka bërë reformë zgjedhore me konsensus plot, mos e kishte një maxhorancë dukshëm të madhe. Të njëjtën gjë ka bërë Sali Berisha. Këta nuk e njihnin, nuk e kishin kyçet e maxhorancës, po mori kishin. Po e dinë shumë mirë që rregullat dhe kodët zgjedhor nuk bëhen mirënjohshme. Pse? Se në momentin do futemi në garën elektorale jemi të barabartë. Në fund garës do ndajmë, do kuptojmë kush fitoi dhe kush humbi. Po s'mund të themi që përpara që ne do kemi një fushë futbolli, do ta mbyllim se mbas sa jeni në krizë koha, është një fushë futbolli, Edi Rama kërkon 11 lojtarë të tij përballë asnjë lojtar dhe vetëm një port që është portë opozitës dhe ky bën gola i pa kundërshtuar nga asnjëri. Po kjo s'ndodh, kjo s'ka për ndodhur kurrë. Ju falenderoj shumë zoti Vasili për intervistën, për prezencën tuaj këtu.